Do të duhej të ishin në mësim, por këta mësimdhënës të shkollës Femi Agani në Gjakov po e respektojnë thirrjen e sindikatës së arsimit për grevë një orëshe. Edhe nxënësit, ashtu siç ishte thirrja, nuk dolën në mësim orën e parë të paradites, e po ashtu edhe orën e parë të pasdites. Kryetari i degës së bashkut në Gjakov, Salim Aliqi, vizitoi disa nga shkollat për të parë se apo respektohet vendimi i sindikatës. Sipas raporteve që kam nga terreni, çdo shkollë ka qenë në grevë. Edhe është respektu, 100% është respektu orari greves një orëshe për sot. Për javën tjetër e kemi dy orëshe. Të shofim që si do të vazhdojnë punët, por jemi të knaqër me greve, edhe pse kërkojmë ndjes edhe duhet kërkojmë ndjes para fëmijëve dhe para prindrëve të tyre, sepse vërtet nuk janë fajtorë, ne e dim atë, por greva është një çështje e imponume. Është, do më thonë, kërkesë kategori sindikale, ma e leta, por prapë se prapë ne kërkojmë ndjes para fëmijëve dhe prindërve të tyre. Javën tjetër do të mbahet grevë dy orëshe, në çfarë dite? Po, i bjen me datën 20, që i bjen e martë, dy orëshe, në qofë se nuk lëviz qeveria diçka. Në kuptim pozitiv, ne do të jemi qëndrojmë prapa kërkesave tona. Me të përfunduar minutat e orës së parë, mësimdhënësit ju kthyen punës. Përndryshe, sipas Sindikatës së Bashkuar për Arsim, Shkencë dhe Kulturë, në grevë janë të përfshira të gjitha shkollat fillore të mesme dhe universitetet publike të Republikës së Kosovës. Ndryshe, marrëveshja e mirëkuptimit e nënshkruar nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës dhe koalicioni qeverisës aktual PDK-AK Nisma përfshin këto pika. Angazhimi për përmirësim të gjendjes së përgjithshme në sektorin e arsimit dhe që arsimi të jetë prioritet kyç i qeverisë. Me fitoren e koalicionit PDK-AK Nisma në zgjedhje, qeveria e re do të angazhohet dhe do të mundësoj zbatimin e plotë të kontratës e re të arsimit, të nënshkruar më 18 prill 2017. Brenda vitit 2017 do të procedohet në kuvend projekt ligji hartuar nga mashti lidhur me statusin e punëtorëve të arsimit për vitet e 90-ta. Ligji i punës do të ndryshoj dhe do të përkrahen propozimet e zbashkut për ndryshimin e këti ligji. Në ligjin e pagave do të përfshihen propozimi konkret i zbashkut dhe mashtit lidhur me sektorin e arsimit. Të ketë debat me sindikatat ku përgatitet projekt ligji për buxhetin dhe të përfillen idet dhe kërkesat e drejta të përfaqësuesve sindikalë.